ka një objektiv dhe një skadens nga 10 gusht dhe në 31 mars të vitit arshëm 27 vëndet antare të bashkimit e Europian janë të vendosura të reduktojnë konsumin e gazit natyror me 15%. Bëhet fjalë për një plan të miratuar dy avë më parë për të përgatitur blokun e Europian për një ndërperje të mundshme të furnizimeve rusa. Javën e kaluar, presidenti e Komisionit Europian, Ursula von der Leyen, paralajmëroi se Europa duhet të përgatitet për skenarin më të keq për sa i përket rezervave energjetike dhe importit e gazit nga Rusia. Si pas Komisionit Europian për të arritur objektivin në 7 muajt e arshëm, është do mos doshme të kursen një total për e 25 miljard metra kub gaz. Vetëm Gjermania, që importon rrët 20% të gazet rusë të destinuar për në bashkimin Europian, duhet të konsumoj rrët 10 miljard metra kub gaz më pak. Von der Leyen me anë të një mesazhi në Twitter në muajin korrik ku shpreh entuziazme për miratimin nga ana e Këshillit të Rregullorës për reduktimin e kërkesës për gaz në përgatitje për dimër. Ajo theksoi si se në këtë mënyrë Europa tregon se është gati të përballet me sigurinë sa energjetike si një e vetme. Disa vende që varen shumë nga importet e gazit rus, si Hungaria, kanë kërkuar që të lihen jashtë masave të reja të kursimit. Moska ka reduktuar ndjeshëm furnizimet në, në muajt e fundit, në atë që Brukselë e sheh një akmarrë ndaj saksioneve perëndimore që synojnë izolimin e Kremlinit. Paketa e masave përjashton nga këto rregullat të reja gazin natyror që është thelpsor për ekonominë e bllokut evropian